Jemi kthyer bashkë sërish në studio dhe tani është koha për të ftuarën e parë që është një zonë shumë fisnikë dhe puntore. Unë jo bashkë si këm këto në ushqime në studio, janë ushqime tradicionale, sepse ajo pikrisht merret me gatime tradicionale. Pasion të cilin e ka kthyer për më shumë se 20 vjet në profesion. Për në më tepër, ajo sot do të na përgatis ushqime tradicionale në studio, kështu që e ftoj tashmë zonjën Hyla. Mirë se ju gjejmë. Natësi që jeni në studio. Natësi edhe juve. Po ulemi fillimisht atje ku e kemi vendosur edhe baklavën që e keni përgatitur. Faleminderit. Si jeni me shëndet dhe si jeni me disponim? Mirë shumë. Unë e thashë u bën vjetë që merresh me këtë biznes, më shumë se 20 vjetë që ka pas lufta e këtej. Qysh po shkon përgjithsisht edhe sa vazhdojmë të jemi të interesuar për ushqime tradicionale? Shumë mirë më shkon, edhe pse ka qenë pandemia pak, sidomos fillimi i pandemis, ke pak ngecje, pak ma shumë ngecje, po tani është mirë, mirë është. Ju pos baklavave, përgatisni flija, përgatisni pite, leçenika, që do të kemi rastin të shohim duke përgatit në studio. Po, i përgatisim krejt këto me brumna, dhe më thonë, gjitha lojet e piteve, flijen, e përgatisim baklasarmen me kose huder, këtu, do më thonë që ka ka me brumra, edhe baklavën e kam numër një në dushta matë mire, po më duket se di. Do të kemi knasi që ta provoj, më në kam dëgju që është baklava ma e mirë definitivisht. Por, zonja Hyla, që ka po më interesën me dit, a ka pun ma shumë kove të fundit se nuset, po më duket pak ma demelica. Nuk është edhe bashkë demelia, sepse këto trejat edhe për kanë orarin ma të gjatë, se për para... Sa mirë i mbronë të rejat. Për para kemi punu prej orës 7 dhe në 3, sidomos kam betë pak kohë me pregadit, e tani përpunojnë dhe në 4, në 5, shumë pak kohë ju jetë trejave. Definitivisht shumë zërë me arritë, me bërpunën që shjo e keni bu për para. Qa ashtu. Sepse ju keni qenë të zonjat me punu, me përgatit ushqim, me prit mysafer, me marrë me punë të shpis. S'kemi pas këto artizanatet e vogla, edhe atëherë në shtana u kikish desht ndojhere, po s'ka pas në atë ku. Do me thonë para luftën nuk ka pas. Sa është fështirë me pas një biznes në Kosovë me ushqime tradicionale? Nuk është as pak i letë, ke shijet të ndryshme, do me thonë klient që kërkojnë ndryshe, por disi ja arri, shumë ja kam arrit. Me gjithat ju e keni klientelin e juj dhe nga jo që unë dëgjojsha, ju i keni ata të jujt për vitet të tona që vazhdojnë me shku të zonja Hyla dhe nuk e ndrojnë me asë kënë tjetër. Jo, se ndrojnë, i kom për vitet të tëra, por i kom edhe tri që vinë gjdo dit e gjdo dit vinë edhe tri. Jom klient edhe tri. Por, una i përmendëm ushqime të cilat ju i gatuane, so ka interesim për me i konsumu këto ushqime prej njerëzve cilat jetojnë në Kosovë, përgjithisht për edhe prej turistve, se përse shumë e rëndësishme me promovu ushqime. Edhe turist e huj, kur t'vinë, edhe i kërkojnë, edhe i dojnë shumë. Po, prej të gjithet i dojnë gatime tradicionale, si do mos to, të gjithet, jemi rritë në këto gatime, dhe me thonë. Jemi rritë, edhe kështu që i dojnë të gjithë. Qka është që i bënd kaq të veçantë të ushqimet e zonjës Hyla? Me të thonë, une... A kina i përbërë special që nuk e tregojnë? Une bëj me gjërat matë produkte, do me thonë që janë matë shtrejtat në tregë, mazëre, mazë rrugove, mazë... Përveç mazës që e marrë edhe këtu, prej këtujt, po marrë edhe prej rrugove, edhe prej sharit, do me thonë gjithë qka qka është me mira. E pregatis, edhe nuk kursej, do me thonë, nuk bëj kursime, jo edhe me te pru, por diqka bëj ashtu, ashtu kom qenë, gjithmonë, ose me bomirë, ose se di, nuk. Dërisa ju bëni biznis për më shumë se 20 vjetë, mund konsideru është një biznis grua e cila merët me gatimet të ndryshme. Sa mund themi që përkrohen gratë në bizniset të tila? Përgjithsisht në Kosovë. Përgjithsisht edhe nuk përkrahen aqë. Unë po thomë, ka 20 vite, unë kur, asë njëherë, asë një grandë se këmë pasë. Edhe pse
kom ndigju që jenë bodo grande, kur ndigjojsha veç kaloj kja fati, nuk më isha me mri, gjithë që ka kom bo me forcat e mija, dhe më thonë, prej filimit, krej, deri tani. Për qysh përshkon biznesi, sa të punësuar i keni, nëse nuk a bëjë është e vetë familjar më shumë biznesi? Kam punësuar, kam gratë që janë vetë ushqyse, janë me ndoshta janë me qira, disa janë vetë ushqyse të fëmive. Kam punëtore që janë edhe, që kam edhe sezonale, kam edhe, se di, kam punëtore dhe i kam shumë të mira dhe e shfrytëzoj rastin, me i përshëndet shumë. Përshëndesim edhe ne, sepse me i përshëndet punëtorët i kanë të mrekullueshme, i kanë të mira shumë. E di që dëgjova që keni edhe atmosferë shumë brenda vendit punës. Po, kemi atmosferë, kemi, jemi sikur një familje. E ku ka më mirë se me e kriju atmosferën që me e dashtë me punu krejtë punëtorët? Edhe shumë, zdi, kanë konsiderat shumë ndaj meje, kështu që edhe punojnë punën ashtu të mirë, që duhet. Nuk e di. Tani kam 2 pika, deri vani e kom pas 1 pik, tani kam 2 pika. Një në Arbëri edhe një në Bregun e di. Edhe për urojmë që më uzgjeru edhe ma shumë, sepse deri sa ka kërkesa ka të shumë. Se di, une, ndoshta, se di, nuk e di, nuk me ndoj njëherë për njëherë, se frigohem mos po hupë cilësia. Pra ndej nuk e preferoj shumë uzgjeru. Une tani kom hapë këtë, nështëta një vjetë e gjysë e kom hapë pikën e dytë, dhe më thamë për 20 vjetë, se nuk du të hupë cilësia. Për me u bo pjesë stafit aty, besoj duhet kaloj në për trajnime që me marë tamë më zanatin edhe dorën e përgatitit. Sigurisht, po duhet një mujë, dy mujë trajnime me pas, edhe kure shofë që veç është mirë, ajo veç mbetet aty. E rëndësishme, është shumë me qenë cilësia, sikur se që shkanë qenë klientat shumë a herët, sepse ata për atë arsye dhe vi. Cilësia e njëtë, e jo një herë me bo mirë, edhe ma ndej jo me lujtë cilësin nuk guxon. Besoj vera e ka fluksin matë matë punës, atëherë kur edhe na vim bashkat detorë prej vendeve tjera. Sigurisht vera ka shumë punë, ka darsma, ka kanagjegje, ka kru që sidomos me baklava, shumë shtiri arritë, e të për të gjithë. Por vetë, sa i hanë këto ushqime, duke qenë se mirë është dhe të mentonë? Unë thonë se ti nuk mund është me hangër se je atë gjithë ditën. Valla, gjdo diti kisha mujtë me hangër, edhe pse s'po du... Kështu duke një shumë fit për me hangër gjdo ditë ushqime? Jo, mujtë me hangër gjdo ditë, por nuk konsumoj shumë. Nga pa, ka një renë pli, dy renë a pli, ose baklav një pjesë, valla gjismoj. Nuk e du shumë arbërsira tjera, po këtë baklav e du. Falimderit shumë që na ke sjell edhe në studio. Ne mund të vazhdojmë të shkojmë te pjesa tjetër, të përgatisim në ndërkohë, po du me të ndihmu pak, edhe bisedojmë edhe te pjesa tjetër. Bon. Vazhdojmë atje, ku e kemi edhe tepsin dhe... Për ndryshe, zonja Hyla na ka përgatit përbërësit në vendin e punës, kënej zonja Hyla, që mës me na marrë edhe shumë kohë për shkak të kohës televizive. Por që kemi knacin me e po këtë pjesën tjetër, a është pak nalt apo mduket? Po është pak nalt, po s'ka rëndësi. Me e përqep ke cili nëse. Po sigurisht. Unë e të ndihmej me e lidhë mrapa. Po. Qysh është me e bu 20 vjetë të njëjtë në punë, zonja Hyllë? Duhet në tepër me pas kujdes. Duhet edhe konsistencë me pas. Po, duhet edhe... Duhet me pas shumë kujdes. Aq ma tepër që ushqimet jenë kogja të ndishme? Ushqimet jenë të ndishme edhe ti edhe në shpe, kër i ki shumë antarë të familjes, njeni thot kështu, njeni thot kështu, dhe kogja fështirë është mja të gjithve mjau për shtatë. Por... Kom arritë, mirë, mirë shumë. Na jemi për momentin të e bo një leqenek, apo? Po, një leqenek për bojmë këtë herë. Edhe përbërsë janë këta. Qysh e përgadit... Milë misi. Qysh e përgadit këta këtu edhe ma dhe edhe për këtë pjesën? Po, qëta të tregoj. Ma jak mu? Milë misri me ajk. Ajk rrugove, këtë herë kom basë tashtë. Edhe dihet që e qesim pak ajk, ajk jo pak po shumë, ajk, se donë kjo, mili i misrit e donë këgja shumë me pas,
ajke, edhe me qene Amel ajka, edhe kryp edhe, me thonë, pak jogurt, mës me qenë krejt, pak jogurt, edhe veç pak qumsht. Edhe e bëj pjesën e poshtme. Tash e qes tepsi, pjesën e poshtme, edhe qes, tani e qes spinaqin mes. Tash pe provu. A me të ndihmu edhe unë pak? Jo, e bëj unë. Përshta nuk ju vënoj, ja? Jo, mës pa problem. Besoj, këto madhësit jo në standarde, apo si pas kërkesën? Jo, është standarde, që këto komune standarde. Zakonisht, kjo është e shporetit, standarde. E kom edhe atë tepsin e madhe që është që i thujmë në e tuponit, është me e madhe, 55, është e madhe. Barët për i mësafirve që kanë njerëzit edhe kërkujnë ndoj herë ato. Po ma shpesh këto. Na i përmendë ma herët turistët që vinë prej vendeve të ndryshme të botës për me vizitu Kosovën, e fatë mirësisht kemi po që së fundmi ka shumë që po vinë, qoftë shoqërit, miqt e familjarëve tanë e të tjerë. Qush janë reagimet të tyre për ushqime tradicionale? A disa shumë i dojnë, shumë, dhesit, dërisa ti provojnë, hezitojnë, kur i provojnë, i dojnë shumë. Apo marin mandej me vetë, kështu me porosia? Marin me vetë, marin, qush jo zakonisht i marin bile, se kom unë edhe vend më ullë aty të une, për para ullën, por i marin edhe me veti shumë. Edhe kur shkojnë jashtë i marin, i qojnë jashtë, në më thinë i qojnë vendin e tyre. Ka ushqime tradicionale që marin shumë kohë me u përgadit, qësh është baklavaja dhe qësh është flia, për shumë? Baklavaja dhe flia, këto dyja i kanë marin shumë kohë, shumë. Baklavaja veç me pje 4 orë, 5. Po dhe flia, zakonisht 2 flia i pojmë për njëherë, po edhe ajo ma pak se 4 orë jo, edhe flijat. Edhe kështu që, por janë të mira. Definitivisht janë shumë të mira. Se di, duket se kur nështa, mës me thonë veç, më gatimet tona tradicionale, më duket janë ma të mirat në Evropë, nështa dhe ma gjërë. Edhe është promovimi tyre, është ma e mira që ka mundim me bo që mës me u harru edhe me vazhdu me u praktiku. E që ashtu, duhet gjithë qysh më vazhdu, edhe mës me i harru këto të trejat pak, ma pak, po nështa tash, se pak ma pak po mirën, edhe s'po kanë kundështa, po duhet mës me harru, mës me lonë bazdore këto heq. Por, sa mund themi që trit, fmit tanë, po i mësojmë me ushqime tradicionale? Sepse ushqime të shpejta, pos që po janë shumë dëmshme, edhe të ta marri një ku pak ma të fogël, edhe po i praktikon pak ma shumë. Lektor nuk janë dëmshme, por duhet me hongër pak ma, mës me hongër shumë, se nuk janë dëmshme. Këto bile janë... Jo, po flasë për ushqime të shpejta, ushqime të cilat po i praktikon ato janë dëmshme, shumë dëmshme. Hamburgerat, ato, gjdo gjo që bëhet në skar, nuk është shumë e shëndetshme. Zunja Ylla, sa mund themi që ka kapacitet vendin të ku ju punëni për me përgadit, sa më shumë, duke për mjë dojt balë për përësijave në përgjithsi? A duhet shumë maherët me i përësi? Tash, verës duhet maherët shumë, si do mës verës në të shtani jo për para për baklava duhet me përësit verës. Dimrit, prapë, pak sezona, pak ma mund është një ditë për para, ose gjatë, ndodhë dhe gjatë ditës, ndodhë tash, ja vlenë me thirë, me provu. Tha që pandemija sigurisht e ka bërë që të kjetë pun pak ma pak, sigur në krejt vendet e tjera dhe në krejt biznishtet e tjera. A ju ka dëmtu heq kjo situatë? Është dëmtu, tani ka fillu pak të... se është dëmtu, edhe ko gja shumë. Edhe pse onë e punëtorët heq si kom hjek prej punës, se s'kom dashtë, s'ka lidhje nëse s'kom pas fitim. Letë jetë pa fitim këj vitë, të ashtu është për të gjithë. Ska, veç ata punëtorë, i kumë pasë punëtorë që vetë ushqysë, vetë me qira, sene nuk i kom, jo. E tash mirë është. A të ndihme e dhona dhe me këto atjetërë? Tash dhe qitë, ama me tjetërë në lukë, ta qesë tash spinacin. Po më duke që kjo është ushqimi maj shpejt tradicional që përgatitët. Maj shpejt jo këj. Po, maj shpejt jo këj. A e bën gjithmonë veç me spanaq, apo ka edhe për bërës tjerës? Edhe me
presh, me purri, do më thonë, e bojmë, edhe ajo del shumë e mirë. So po praktikohen tash me hita? Edhe me hita po bëhet. Edhe me hita po... Apo është ma probleme i gjetë? Qa jo problemi se duhet hitat me qenë, kur t'i gjenë ven ma të pastër. Me qenë ven i shumë i pastër për mi gjetë. Po, hitat kush i donë edhe mi sjell vetë shumë herë. Apo, a? Mi sjellin, po. Mi sjellin vetë edhe, kështu që se duhet me kërku vendin ku o maj mirë, maj pastër. Ta është pronverë, ta është fillojnë hitët. Kogja shumë spanaqë, po me ndosë që. No, që është shumë spanaqë. Po më tokë regjia, sot s'kena me hunger fast food. Ja. Sot, baklav e me leqenik. Leqenikun për juve është kjo. Edhe ku morë tepsin pak matë madhe, adin, jo tepsit vogël për shkak me ju dalë pak ma shumë. Kemi këto adhurus të shimit shumë. Po, se di kur se donë. Qaj sokolli atje po bënë me dorë, sokollin. Besoj sokollin edhe pesha që jo akona më shimit. Hajde, sukoj se janë të të fokusu me kamerë. Bënja me dorë kamerës. Edhe ma i letë, definitivisht leqeniku për me... Po, ma letë është. Po, jo për me përgatit, po dhe për me hongër. Nuk është që të blokën shumë kur e hanë. Jo, është me... Se mas i të hangë shkin dynja, disa minuta pushëm. Edhe milimisrit është i shëndetëshëm. Shumë i shëndetëshëm. Për para kanë hongër shumë, edhe kanë qenë shumë të shëndetëshëm. Për ato edhe kanë qenë shumë matë shumë, matë fort, matë shëndetëshëm. Për shambull, unë e bëj shako ndo njëherë që është shumë fështirë me au ka prit me njuve, saj për këtë punës dhe gjithë qka tjetër. A ka prej grave për shambull që veç vina të jo edhe kërkojnë veç me umësu për me përgaditë? A ka shpesh që bojnë këtë kesat të tila? Nuk ka shumë shpesh, jo, nuk ka qatë shpesh, por shpesh ato mësohen që këtë vinë me punu atyre, dhe ne jo, këto klientët jo, ma... Se di, nuk vinë shumë me pyta ashtu. A të ndihë më i kështu me e vendosë? Që të ashtu. Tash, zunja, isha ndalë pak edhe të fillimet e tua në biznes. Unë e besoj që kanë qenë shumë të fështira edhe besoj që kuaj pas luftës ka qenë kogja problem. Po që të mund ka qenë dhe problem dhe para luftës, që është në largun për i punës, edhe atëherë kemi qenë problem, kemi pas. Tani mas luftë, hala, pa pun, pa krejt, pa pun. Që është mi abo ndigjova që veç po hapen që tu artizanotet e vogla që tu. Edhe une kisha pasion shumë, brumret shumë, i dojsha shumë këtu. Edhe vazhdo fillova prej zeros. Qysh ka qenë me njës një biznes prej zeros? Aq më tepër në një vend që gratë në fillim nuk është jelë për krasë shumë për me ho biznese. Mas pari kom fillu me një baklav. Edhe kom fillu kushte shtepijake. Po t'ka dhej kushte shtepijake se qysh. Edhe kom pas një këshike që edhe tash e falenderoj edhe për shëndes që quhet një këshike jeme që quhet Sadika. Edhe ajo, tash unë i bëjshat të, po ajo mi shpërndonë kënë qërë dhe në përdo institucione tjera, në përqërë dhe këtu edhe kush i hënke i përqeke. Edhe që qatë të kom fillu me baklavë. Tani fillova me... Tani fillova me flia, gradual ashtu kom fillu, gradual me flia, edhe ato në kushte shtepijake, dhe më thonë, banes bile. Bilen banes, edhe... Besoj, në atë kohë i ke pas edhe fmit matë vegjel, edhe të gjitha. Po, matë vegjel halojnë konë shkullat mesme,
vajza e madhe veç e pat kry shkollën e mesme edhe shkoj studioj në Amerikë ajo. Edhe talo. Qito? Që vendosim? Edhe tani se di fillova qashtu. U desht diçka mos me nejt se edhe si ishin kushtet edhe diçka me bo, se edhe isha mësu me punu. Se kom punu ma heret, dhe isa na kanë ljargu sërb të atëhere. Edhe më ka shku, gjithë qka më ka shku mirë. Gjithë qka, kritë viku ka përqi, flija ju pëlqej, mantia që ashtu kom, që ta shkom edhe mantia, nështë ta dhe ma shumë se flija, edhe pse flija. Flija është shumë e mirë, po edhe mantia të dhe të gjitha, zdi që ma të thonë, të gjitha ju pëlqej, krejde. Se di, kur filloj me bo... Më besoj që gjithë qka që e bënë me dashni, gjithë qka e bënë me dashni edhe me... Me vullnet, kam vullnet një boj, edhe si duket sepse edhe unë i du shumë këtu, i du shumë, edhe i boj që ashtu, mirë, krejtve ju ka pëlqy. A e kishe pas me ndu në fillimet e tua që ke me pas një biznes që shekisët, edhe që ka me udosht edhe me uzhënu pësjera? Asniher, a beson kom fillu kështu pa nëj plan biznesi, a beson kur kom fillu, pa plan biznesi, veç kështu, tani mu se dita mdull kështu. Pa e pas, me thonë me bu biznes kështu kaqë. Cilin kongë e ki për qefe kështu ti? Qoj në gënë kur punon ma për qef? E tash ku me mëron men, ku ku e për lita pak? Ska lidhe eqë, naj kongë që e ki për qefe, se kemi atje artën edhe bekonin që munën me na këndu naj kongë. A, dhe që tash me mëron men. Besoj naj kongë e vjetër shqipe, qytetare? Qytetare, po, disë kongë vjetra qytetare jenë mire, po që tash po kujtuot hiq bashkë me emën, hiq. Ajde, këlla. Që të shrojmë a pja qëllojnë. Ajde, po, dhe që ja qëllojnë, si tja pilojnë. Ndoshta, dikur në vjeshtën e shëmtuar, kur gjethet binin dhe venit të shi, si haroj putjet që mi t'fale, dhe jetën që ma morre ti. Ndoshta, dikur në vjeshtën e shëmtuar, kur gjethet binin dhe venit të shi, jo s'haroj putjet që mi t'fale, dhe jetën që ma morre ti. Këthe hu pra, si e në gjëllë qëllë e ake unë, vrapo e dashura e ime, vrapo dhe e janë gjirin tim. Këthe hu pra, o e në gjëllë qëllë e ake unë, vrapo e dashura e ime, vrapo dhe janë gjirin ti. Kujtoj takimet tona në kodrat blerta, kur jepnim besën janë i tjetrit, që zbashku do tjetëm gjithmonë dhe zdo të ndahemi për jet. Kujtoj takimet tona në kodrat blerta, kur jepnim besën janë i tjetrit, që zdo të ndahemi për jetë, dhe zbashku do tjetojmë gjithmon. Kthehu pra, o e në gjullë qëllë e ake unë, vrapo e dashura e ime, vrapo dhe e janë gjirin tim. Kthehu pra, o e në gjullë qëllë e ake unë, vrapo e dashura e ime, vrapo dhe janë gjirin tim. Faleminderit shumë. E ndëgjum pak edhe muzikën prej artit edhe bekonit. Ta shëshkua me që me pjekë, Leqe Nikun. Ta shduhet me pjekë. Na poqojna me pjekë, po të mbajna ty këtu dheri sa të peqët, edhe ma ndaj këthejhemi edhe shojmë që shna ka dalë. Zonjën Hylla e kemi gati tash me Leqe Nikun e saj shumë special cili na ka përgadit. Hajde, Zonja Hyll, e vendosa këtu tavolinën që mësë me na dalë probleme, sepse... Që të kjo pjesa këtu, besoj nuk thehët? Këtë ashtrojmë diçka, është të minë zetë? Kjo është pikrësht për atë ashtu e vendosa, sepse besoj që këtu nuk ka problem që është e zetë. Hajde ullu pak që tu. Është shumë e zetë. Tregom që shkoj përgaditja, sepse une po du me e po shumë edhe të prerë.
Hajde të prejmë edhe pak, edhe pse është e nxehtë kjo dën me ne mu ftuf. Ullu, ullu zonja ishë. Edhe mu prej ma mirë, du të me ftuf këto pak. Ani, a e luaj me prej mas ne mas emisionit, pra. Apo veç thjesht për me po? Muj veç për me po me prej, duhet stojet pak. O, sa iraj, mirë po i vjen. Kjo ko, krej. Ash masi të shohen, veç priti porësit, besoj të në telefon, vazhdem. Shumë, shumë, shumë era e mirë. A ka ndo një përbërë saktum që i vjen kjo erë, ka që e mirë? E ka mazën, mazën e mirë të sharit, edhe të rrugove s'ka mazën të mirë, shumë të ambel. Mazën e ambel. Së dhja me prej, shumë e nëzitë. Prej e veç një qësh, sa për me e këtë ka kamera, edhe me po... Qështu pak një qësh, se është shumë nëzitë. Kjo dënë mu ftuf. E kështu prejhet. Prej ta një krejt pjesë, katror edhe katror. Në edhe qitët, po kur të ftufet pak të se tash edhe me qitë së mujnë. Nuk mundem me me ndoa. Shumë nëzitë, është edhe ka shumë spinaq, për qatë shkak. Në regull, na po e ljoj me uftof, edhe po e prejme dhe po ja undojmë stafet, po të falendroj shumë, ju veç për përgaditje që i bone, po që ke qenë pjesë edhe emisionet. Unë e thomë gjithmonë që gratë tila janë motiv për gjeneratat e reja që duhet me punu shumë edhe me ndjek andrën e tyre në një farë forme, sepse konsideroj që kjo ka qenë andra jute. Kjo ka qenë shumë andra jam edhe i kom desh, gjithmonë i kom desh të... Edhe pse se ku me ndu se unë e do të aboj këtë biznes, por ka dalë mirë shumë. Unë jam shumë e lumëtur që është realizu o andra jote dhe jam shumë e lumëtur për punën që e ke, por edhe mbi gjitha që ke një numër të matë të grave të punësuara. Po, falindje, shumë. Se duhet bëjmë gjithmonë shumë tifo që ta përkrojmë njëra tjetra. Po, ashtu, gjithmonë duhet me përkrojë gratë, sidomos gratë tona, me përkrojë. Sigurisht që po, falindirit shumë, zonja ju. Ska përse, e vjen mirë shumë, ishte knaqësi shumë. Knaqësi e veçantë ishte edhe për mua.